Një fitore në limit kanë marrë vajzat e Skënderbeut në lojën e Koshit kundër Apolonis në Koç, një takim me shumë rivalitet dhe grind nga të dy ekipet. Perioda e parë ka nisur më mirë për miket, që janë të sakta më shumë në gjuajtjet për 3 pikë, kështu ato e mbyllin me 5 pikë diferencë në favor të tyre. 10 minutat e dyta janë maksimalisht e ekuilibruara. Të dy ekipet shënojnë të njëjtat pikë, por korçaret tregojnë më të organizuara dhe kjo reflektohet në periodën e tretë. Mbrojtja zonale e gërshetuar me presingun sjell që diferenca të jetë e dukshme në favor të Skënderbeut. Ati kushtohen 18 pikë më shumë se Apolonia. Ekuilibër në periodën e fundit. Kosh pas koshi arrihet tek sekondat e fundit dhe Skënderbeu rrëmbe fitoren 75-73, pra me 2 pikë diferencë.